Ai i cili e ka adhuruar Ramazanin, le ta di që Ramazani përfundoi. Ai i cili e adhuron Allahun, le ta di që Allahu është përgjithmonë, nuk përfundon asnjëherë. Adhuroje Zotin tand, deri kur? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuroje Allahun deri në vdekje. Kjo është rruga. Jo adhuroje Allahun deri në Bajram. E as adhuroje Allahun në një sezon. E as adhuroje Allahun në një muaj. E as adhuroje Allahun një herë në javë. Adhuroje Allahun deri në vdekje. Kjo është rruga e besimtarit. Kjo është rruga e muslimanit. Kjo është rruga e atij i cili i nënshtrohet Allahut.